Kjo është mbështetja në fiturave që kishim edhe me skuadrat në Balkan League. Edhe fiturave me Tiranën në Angro, sepse u bë një lojë e bukur. Skuadra luajti shumë mirë edhe ne jemi shumë kënaqur me fiturave. Dhe normalisht po ndeshje shumë të rëndësishme dhe vështira. Kemi ndeshje me Partizanin në Tiranë që është ndeshje që duhet të bëhet maksimalisht dhe pastaj kemi këtu finalet e vogla me Gugën dhe me Teutën. Urejtja ashtu, por gjithsesi jemi fluimet e punës dhe duhet shumë punë për me arritë të bukurin që kemi objektivin. Gjithçka bukur sonë në një festë të vërtetë pësoj? Shumë falenderimi, më i veçantë i shkën gjithmonë tifozëve, sepse sot pallati i sportit ishte i tejmbushur dhe ishte një kënaqësi e madhe. Tifozët bën një koreografi shumë bukur edhe me rastin e ditëlindjes të profesor Bledorit. Falenderoj përzemërsisht edhe i them gjithashtu si Danikun edhe në ndeshjen me Partizanin Tiranë, po edhe në shkollën pas së ditës ndeshje. Keni edhe një mik më shumë tash, presidenti Meta. Është kënaqësi gjithmonë ordhja e presidentit të Republikës, siç është kënaqësi edhe nëse ordhja e një kryeministit apo ordhja e kryetarit të opozitës, kanë ftuar në shkodër. Rëndësishme si basketbolli, sporti, i bashkojë njerëzit, bashkojë edhe politikën.